Përshëndetje të gjithëve, takohemi në location për të ndarë së bashku një tjetër histori suksesi. Dhe është një histori në fakt, rrugtimin e cilit e kemi ndjekur edhe në disa hapa që ne do t'i zbulojmë gradualisht së bashku. Është me mua Valentina Gjinaj, përshëndetje, kënaqësi. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në qytetin tonë të Lezhës. Na ke pritur në shtëpinë tënde, jo vetëm në Lezhë, por edhe në Beauty Center Era and Clea. Është kënaqësi për mua që jeni këtu me mesin tonë. Një hapësirë shumë e bukur, jam e bindur që shumë vajza në Lezhë dhe jo vetëm kanë gjetur destinacionin e duhur për të zbuluar veten e tyre në variantin më të bukur për të gjitha momentet e tyre të rëndësishme. Të gjitha eventet që ato i kanë në pikë të dobët për të ndjerë më e mira e mundshme. Një sallon, një qendër që ofron shumë çka. Prej sa vitesh e ka hapur qendrën tënde? Dhe a ka qenë që në fillim kështu një qendër me funksionalitete të ndryshme dhe me shërbime të ndryshme të cilat ofrohen, apo ka qenë më e reduktuar në ato hapat e tutparë? Atëherë, unë kam pothuajse 20 vite eksperiencë. Natyrisht në vitet e para ka qenë shumë e reduktuar me hapat të vegjël. Hapat i kemi marrë gjatë rrugës, jemi rritë me kohën. Si ka qenë fillimi, a mban mend dhe kujton? Cilat kanë qenë dhe shërbimet e para që ke ofruar? Atëherë, shërbimet e para kanë qenë make-up artist, lyrje, stilimet të ndryshme flokësh. Stilimet të ndryshme, prerje, extension. Gjitha këto kanë qenë. Një gamë e gjerë gjithsesi që në fillim, e ke nisur me guxim të madh që në fillim. Por kemi shtuar edhe gjatë rrugës, kemi shtuar disa tjera që tani është të mbushur plot. Është e kompletuar dhe thash është një destinacion ku ti mund të gjesh në një pikë të vetë me gjithçka që ty të duhet. Fillimi yt, a ka qenë i vështirë apo ka qenë një pasion të cilin ti e ke ditur që prej gjenezës, që prej fëmijërisë tënde që ky do të ishte i gjithë misioni yt në jetë dhe je përmbajtur atë synimin? Atëherë, në fillimet e mia ka qenë pak e vështirë sepse koha ka qenë edhe e tillë. Fondet normalisht që mungonin, absolut. Por ja kemi dalë. A kishe frikë në momentin e parë që hape biznesin? Të them të drejtën, po ka qenë një frikë në vetveten time, pavarësisht se nuk e shprehja dot, por ka qenë vetveten time. Kush ka ndihmuar më shumë në fillim? Se më bindur që nëse ti ke patur atë pjesën tënde skeptike, dyshimet e tua të fillimit, mund të kenë qenë disa të tjerë që të kanë nxitur dhe të kanë thënë ti mund t'ja dalësh. Atëherë unë kam pas një dashuri në vetveten time për këtë punë, një pasion i hershëm, që me martesën time e shpreha tek bashorti im dhe ishte diçka që e realizua. Ai ka qenë suporti yt më i madh. Janë momentet bukura, realisht të kthesh në retrospektive dhe të kujtosh fillimet e tua për më tepër kur sheh një sukses kaq të madh të arritur sot e kësaj dite dhe të kujtosh personat që të kanë qëndruar pranë që nga dita e parë deri më sot, është një emocion shumë i bukur. Edhe vlen për t'u ndarë për gjithë ata që na ndjekin. Veçanërisht që është dhe bashkëshorti, sepse një pjesë e madhe duket sikur ndonjëherë i tërheqin, ndonjëherë nuk janë aq të prirur drejt pasioneve të bashkëshortëve të tyre. Kështu që është një shembull shumë i mirë si familjar ashtu edhe në aspektin gjithmonë pasionin tim dhe gjithmonë ka qenë i gatshëm që unë të ecë përpara. A ka qenë vështirë për ty të menaxhoje edhe jetën private, dedikimin tënd si një nën krahas biznesit që ndërkohë rritej dita ditës? Të them të drejtën, ka qenë e vështirë sepse kisha dhe fëmijët e vegjël, ka qenë një luftë me veten time, por dëshira për punën, për pasionin ka qenë që ja ke dalë mban sot e kësaj dite. Duket sikur të ka prirë fati, por pas fatit edhe një dedikim shumë i madh i yti ndaj punës, ndaj zhvillimit, ndaj hapave dhe trendeve të kohës. Më thej që shërbimet janë shtuar dita ditës dhe nëse ne flasim sot kemi një qendër, sikurse është edhe emri Beauty Center, një qendër bukurie ku ti mund të marrësh gjithçka, duke nisur që nga trajtimet më të thjeshta, që nga stilimet, lyret e flokëve, prerjet, make-upit, gjithashtu, çfarë tjetër mund të zbulojmë këtu? Këtu kemi trajtime të fytyrës, të avancuara, mikroblading, gjithçka që ai përket të bukurës. Kemi gjithashtu qerpikët, thonë mund t'i bëjmë këtu? Të gjitha. Dhe nuk ndalemi vetëm te kjo. Ne kemi edhe në sfondin ton fustane të ndryshme që i takojnë eventeve, por edhe ditës më të bukur që mund të ketë një vajzë edhe një djalë sigurisht, sepse pas keni edhe kostumet gjithashtu në sallonin tuaj. Fustanet e nuserisë dhe kostumet janë një nga elementet që janë shtuar rishtazin në biznesin tënd? Këto kanë ardhur gjatë kohës, gjatë periudhës që ne po rritim avash edhe kemi futur si të reja. Ka qenë një kërkesë e klientëve të tua për të gjetur gjithçka këtu? Ka qenë një kërkesë e klientëve dhe unë jam munduar që të jem sa më afër klientit. Tani mirë vajzat, po dhe kostumet?
Edhe dhëndrat vinë, ndërkohë që vinë në shohin nusën e tyre, ose mikishet e tyre shohin. Kemi dhëndra, kemi edhe kostume për evente dasma, jo vetëm dhëndrat, por edhe për të gjithë çunat. Edhe për familjarët, miqt. Pra mund të kompletohet gjithë këtu, familjarisht. Edhe për fëmijë, edhe për gra, edhe për burra, për të gjithë. Pra me të vërtet një qëndër. Këtu jam e bindur që përpos rehatis për të patur gjithçka në një vend, është dhe një vend ku ti përjeton emocione shumë të bukura, duke qenë se janë evente të rëndësishme për çdo që vjen në qendrën tënde, cilat kanë qenë momentet që ti mund t'i veçoje. Ose disa episode që ty mund të kenë lënë brez, për shembull një nuse që sheh veten, familjar që zbulojnë për herë të parë, apo një kliente thjesht që mund të ketë marrë thjesht një makeover, po e quaj unë dhe ka pëlqyer shumë. Atëherë, unë ndaj shumë eksperienca, por një që më ka ngelur në mendjen time është një nuse që gjatë kohës që unë po e grimoja nuk e lash të shihet në pasqyrë. Momentin që unë e zbulova, të lumshin duart, dhe jam shumë e lumtur që të zgjodha aty në ditën më të rëndësishme të jetës time. Edhe Iranca Pikalopi, për mua ishte ngelet. Grimi nuk u prish ama. Absolut. Grimi nuk prishet. Grimi është rezistent edhe ndaj emocioneve më të forta, që të themi drejtën nuk stopon momentin e parë që ti është vërtet jemi të përgatitur se nucja edhe normal ka emocionet e veta do të ketë. Edhe është një grim që zgjat gjatë. Nëse jemi ndalur tani në pjesën e make-upit, janë minimaturat, maturat dhe dasmat gjithashtu. Ka një diferencë mes grimit që bëhet për evente të tilla dhe një make-upi që bëhet për një event më të zakonshëm? Patjetër, kjo është diçka shumë e rëndësishme që ne duhet ta prekum, sepse janë disa raste që ne duhet t'i kemi qik më kujdes. Jo se duhet të anashkalojmë klientat, por si matura, fejesa, dasma kanë rëndësinë e duhur. Dhe ne këtu përkushtohemi, kemi edhe dhomen VIP që janë për këtë rast e eventesh. Pra kush e preferon mund të zgjedhë edhe të dhomen VIP. Ti dedikohet hapësira VIP edhe ti të qetë, relaksohet ashtu siç duhet. Aty mund të marrë çdo shërbim? Patjetër. Të gjitha. Bëhet edhe stilimi i flokëve. Stilimi. Jemi në sezonin e verës, në sezonin e eventeve të mëdha, po mbi të gjitha në sezonin veror. Duke qenë se afrojnë këto pushimet verore, ekspozimi në plazh, në diell, çfarë këshillash do t'jepje ti? Atëherë, një mbrojtjes maksimale kundër diellit. Edhe për nuset do kisha vetëm një kërkesë të hidratohen sa më shumë. Hidratimi është sa më shumë. Gjysma e punës. Gjysma e bukurisë. Cilat janë trendet e këtij sezoni? Sa i takon nuseve, por jo vetëm, edhe trendet e flokëve, trendet e make-upit. Cilat janë ato sugjerime që ti do të bëje? Trendet e make-upit unë ngelimi gjithmonë tek natyralja. Edhe trendet e flokëve janë balajazhat, tonet e ngrohta. Modelet e shkurtra, prerjet? Po patjetër. Po në këtë sezon, në këtë vit mendoj që po them rekord floku i gjatë. Floku i gjatë është gjithmonë i bukur dhe in. Gjithmonë trend. Po ato që bjen në sy janë edhe flokët e shkurtra edhe stilimet e ndryshme. Ato nuk do t'i mungojnë fare, por trendi më i fundit janë këto flokët e gjata. Preferojnë akoma nuset që të kenë ato modelet e komplikuara të kapur apo preferojnë edhe diçka të lirshme? Nuset janë shumë të informuara, janë shumë kujdesme në ata që ka zgjidhin, marrin edhe ide tona, i kanë shumë të qarta. Janë të hapura nga këshillat që ti je. Absolut. Nuk është se vi detyrimisht me një foto thonë dua kështu. Jo. Bëjmë një konsult, bijem dakord të dyja dhe bëjmë më të mirë në mundshme. Atë ka ndodhur të kesh një kliente shumë kokëforte, që ti e ke ditur që ajo çfarë ajo po kërkonte nuk ishte gjëja e duhur për të. Si arrin ti bindesh ti në rrugën e duhur? Atëherë të them të drejtën, klientët sapo të vinë në sallon më thonë Vali, të lutem bëj çka është më e mira. Kanë besim 100%. 100%. Janë kliente të reja apo ti je përgjithsisht një person që rikthen vazhdimisht dhe ke klientelën tënde besnike? Kjo është gjë shumë e sigurt që klientela ime besnike është që nga hapat e parë, dhe ato më kanë parë duke u rritur, por kemi edhe klienta të ri, gjithmonë kemi klienta të ri. Jemi në një fluks sezonit turistik, a vinë këtu turistë të huaj për shembull, qoftë për eventet e ndryshme apo thjesht për të marrë një trajtim se mbahet Shqipëria që ka realisht një nivel shumë të lartë sa i takon trajtimeve të bukurisë. Tani kohët e fundit vinë e bëjnë dasma shumë në Lezhë, edhe vinë e bëjnë të hujt, ka shumë që vinë e bëjnë grimit për nusëri, për eventet ndryshme, ka shumë. Kështu që i punon dhe me ta. Janë më të lehta se sa klientët shqiptare, apo? Kush është më tek anjoze? Një kliente shqiptare apo një kliente huaj? Varet tek karakteri i njeriut. Nuk mendoj që mund t'i
A të ka ndodhur për shembull që të vi Mikesha, mami, Vjera për të parë nusën dhe kanë patur ato pretendimet e tyre? Po, ka ndodhur. Si menaxhon? Se realisht janë momente shumë të vështira, duhet të ktheni edhe në një lloj psikologu, jo vetëm të ofroni shërbimin. Atëherë të them të drejtën, kur bëj nuset, unë nuk le askënd që të vjet të shohe. Nuk e shqetëson njëri. Fare. Perfekt, Kemi dhomën aty, jemi vetëm unë dhe Nusja, bëjmë ato konsultat e vogla tona dhe në përfundim vinë gjithë, wow, sa e bukur. Shihet vetëm rezultati final. Para sa kohësh duhet bërë rezervimi? Rezervimi paktën 6 muaj. Të paktën 6 muaj. Me thëmë, po e lë në 6 mujor, prap je duke rrezikuar disi. Rrezikon, nuk është se ngelet pa vend, por rrezikon. U ofrohet një zgjidhje dhe atyre. Përgjithsisht je ti që merresh me nusat apo ke edhe mjaftueshëm staf të besuar që mund ta menaxhosh në maksimum edhe një lloj fluksi? Atëherë, unë kam edhe një staf shumë të besuar, kam edhe gocën time që merret make-up artiste, dhe është një ndihmë shumë e madhe. Era apo Kla? Era. Era është ajo që merret me make-upin për nuset. Edhe kam një staf shumë të mirë. Ti ofron edhe kurse, që rrjedhimisht garanton edhe vetë që jo vetëm të kesh update të vazhdueshme sa i takon trendeve, zhvillimeve të fushës, por edhe të kesh një staf të trajnuar me të njëjtin standard që ti ofron në qendrën tënde. Si funksionon me kurset? Njerën sa kohë janë aktive, sa veta mund të jenë pjesë, kur bën aplikimet? Atëherë, kurset ne kemi një akademi ku ne zhvillojmë kurse profesionale të llojit make-up artist, për flok, mikrobladin, e-lashës, për thonë gjithashtu. Po, gjitha me radhë, dhe ato ndanë me grupe. Grupi për flok është në vete, për thojt është në vete. Për të marrë edhe një trajtim sa më të dedikuar. Janë në të njëjtën periudhë paralelisht, apo zhvillohen në kohë të ndryshme? Në periudha të ndryshme. Ndërkohë aplikimin mund ta bëjnë online ose duke ardhur fizikisht në sallon. Ku mund t'ju gjejnë? Si e kemi emrin Instagram? Atëherë Beauty Center Era Klea. Era Klea Niles dhe Era Klea Couture. Kam idin që është e kohë që ta theksojmë, sepse sikur se the për 20 vitesh, mbi 20 vitesh, pjesa më e madhe janë këtyre në klientët e tua beznike. Edhe ato që mund të vinë për herë të parë, menjëherë ndrohen në kliente, por për gjithë ata që duan ta zbulojnë talentin tënd, ta provojnë, ndoshta ende nuk e kanë patur fatin dhe mundësinë të vinë dhe të punojnë me duart e tua, ku mund të të gjejnë eksaktësisht në Lezhë? Atëherë jemi këtu përballë rruga Papa John Palit, përballë shkollës Budajet Lezhë. Në rrugë kryesore me një herë i dukshëm, është e pashmangshme të ngresh sytë dhe të mos të dallosh qendrën. Unë thashë në fillim të hapes intervistës tonë që është një rrugëtim suksesi që ne kemi ndjekur pak edhe prej fillimit. Nëse më lejon zbuloj, ne kemi patur mundësinë të takojmë edhe në beauty, një nga rubrikat e zhvilluara vite më parë në E Diell, rubrika e cila janë realisht shumë make-up artist profesional dhe me një karrierë shumë të suksesshme në Shqipëri, dhe ne kemi patur mundësinë të të kishim edhe ty pjesë e sezonit të dytë të beautyt, apo jo? Patjetër. Një eksperiencë që ka qenë për ty si? Eksperjenca në beauty ka qenë realisht shumë e mirë, ka dhënë benefitet e veta, edhe doja sugjeroja gjithë kujt që të ishte pjesë e beautyt. Duhet ta rikthejmë. Edhe nëse do ishte për të rikthy do shkoja prap. Vërtet? Po. E ke shijuar si eksperiencë? E kam shiju. Si jeti me konkurrencën? Si e përballon? Unë e marrë shumë afër vetes konkurrencën. Do t'jem vetëm unë dhe askush. Kjo mund t'jetë një shtys që të qanë gjithmonë e më përpara. E vërtet. Ti bën edhe trajnimet ko pas koshme për të zhvilluar akoma dhe më tepër aftësitë e tua dhe për të ardhur akoma dhe më pranë me trendet më të fundit klientëve të tua, apo jo? Po, unë bëj trajnime të një pasnjëshme jashtë vendit dhe ku gjithmonë kam ardhur me suksesin plot. Dhe tani së fundmi jam zgjedhur një presidente make-up artiste Kat Albania për Shqipërinë. Tani mas një jave jam në Turqi për një event të ndryshëm, na presin dhe shumë surpriza të reja. Do të kemi përfaqësim nga ti për Shqipërinë? Po. Është pikërisht ky që po më thoj në Turqi apo jo? Çfarë ndodh atje? Çfarë zhvillohet? Atje është një garë botërore ku shfaqen make-up artist, hairstyle, nails artist nga gjithë bota. Dhe ti do jesh ajo që do mbash flamurin ton. Unë jam aty që do përfaqësoj Shqipërinë. Jam e bindur dhe ti përfaqësim shumë dinjitoz. Faleminderit. Çfarë lehtësie të sjell ty të paturit një akademi? Atëherë, akademia për mua është një benefit në vete, sepse aty vinë shumë gocat të reja dhe unë nga grupet të zgjedh gocat
që përshtaten për punën time. E bën pak me hile, domethënë gocat më të mira i bën për vete, nuk i lëshon më. Absolut. Po jo, ideja është që shumë goca që kanë dalë nga akademia kanë hapë sallonet e veta, e kanë patur të sigurt punësimin. Janë patjetër, janë shumë të arrira në sukses. Dhe unë i përgëzoj të gjitha ato gocat që na kanë zgjedhur neve për një profesion kaq të mrekullueshëm. Për gjithë ato vajza që janë duke na ndjekur, akoma janë skeptike për ta marrë një hap për të bërë pjesë e këtij biznesi. Çfarë do i sugjeroje? Unë mendoj që nuk duhet ta mendojnë 2 herë. Është diçka shumë e bukur, është diçka pasionante, edhe nëse nuk e kanë dëshirën e fortë gjatë rrugës e fiton. Dhe nëse ka qenë një herë një kohë ai paragjykimi që shikon se parukere ose do merr vetëm me thonjë, tani është bërë një lloj profesioni, një standardi goxha të lartë dhe sjell benefitet dhe të ardhura shumë të mëdha. Të them të drejtën, kjo paragjykimi ka qenë gjithmonë, unë e kam has këtë lloj paragjykimi në vitet e para, por unë nuk e kam menduar asnjëherë që nuk do të ndalonte. Absolut, vetëm do eci përpara. Dhe me thënë të drejtën, suksesi flet vetë. Ja ku jemi sot. Faleminderit shumë për intervistën, ishte vërtet kënaqësi dhe uroj që të jem sërish krate për çdo sukses që ti do të kesh në të ardhmen. Ishte kënaqësi. Faleminderit ty. Të dashur miq, ky është location për sot. Shpresoj të jeni rikthyer me ne dhe ju e dini si gjithmonë në rrugtimin e mbyllim me Blue Taxi, ku marrim shërbimin më të mirë, pastërtia në kabinë është maksimale. Shoferi është i pajisur me uniform, keni aromatik në kabinë, rregullat rrugore respektohen 100% dhe ju pajiseni gjithashtu me linkun që u tregon se ku ndodhet taksia përpara se të mbërrit tek ju. Gjithashtu keni një QR code për çdo informacion që ju duhet, si dhe një hapësirë të dedikuar nëse dëshironi të bëheni partner me Blue Taxi për të reklamuar biznesin tuaj. Shihemi së shpejti në takimin e ardhshëm. Mirupafshim.